nga akuzat në televizor te batutat. Mbrëmja e fundvitit e organizuar nga Federata e Futbollit shërbeu për të vendosur paqe ndërmjet presidentit të Skënderbeut, Ardian Takaj, dhe atit të Kuksit, Safet Gjici. Gjithçka pas akuzave të korçarëve për gjyqtarin Jemini, me njëherë pas humbjes 2-0 në Kukës. Të dy presidentët u shfaqën në lartësinë e skuadrave që drejtojnë me batuta me spec për një rivalitet që do të zgjasë deri në fund të sezonit. Për balja jashtë fushë vijoi edhe me tema konkrete, nga rivaliteti për titullin te polemikat rreth gjykimit. Zbatoan rregullat e lojës. Jo, ne kemi marr si shembull nga ana qetësi olimpike Ardian Takaj dhe ne na thoni gjithë. Ore shikoni ata i qet edhe të kampion çdo vit. Si vjen të shprish qetësia? I qet jam po. Filloi luftën në pranverën. Mirë, dakord. Un jam i mirë për finish, nuk jam për dakord. Dakord. Inshallah ashtu është. Një arbitër nuk mund të prishë dot kampionatin shqiptar, as ka shanse. As kishte lidhje mund prish kampionatin shqiptar pra ndeshje. Ja e hoqim atë gol. Po gol i parë. Në spektaklin e batutave dhe kundër batutave ka edhe biseda, të cilat duhet të zhvillohen privatisht. Korrupsioni nuk është vetëm ajo që më ndodh, se ka edhe mënyra të tjera korrupsioni. Termin korrupsion e dim se do thënë. Jo, se ka edhe gjëra të tjera ti tregojon më vonë, jo para kamerave. Çfarë mund të bëjnë arbitrat dhe çfarë kanë bërë? Jashtë dueli të pretendentëve për titullin nuk mund të qëndronte edhe Partizani. Batutave ju shtua edhe Sulejman Starova, këshilltari personali presidentit Demi dhe trajneri të kuqve. E disin ti e kuqve? E ka humë qëtësi? Ka humë pak, pak. Se kur e ka pa qëtësi fiton dhe kampionate? Ka humë pak. Ha, ha, ha. Disin ti e kuqve?